Ndërruar pjesëmarrës, ndërruar pjesëtarë të bashkisë, të ndërruar bashkëqytetarë. Dua ta filloj këtë ndjenjë me urimin tim të adresoj të të gjithë juvetut, me urimin më të mirë që mund të kem, që vitin 2021 të vi i marrë dhe i varë. Me këto sfida, dhe u i rusi juve që ta
lugar como editor, ser prefeito, sair ciclota. Lembro que foi um desafio neste universo, que das feitas de ignorância, muda-se no meu que a data de nós, mais para a dura, fechar-se a campanha, o bairro, e a minha prática, a festa, a gente e a linda de papo. E para ele. Especialistas, há oportunidades para ir ao Pamado, ao Ministério da Vida e para dizer que não é violento.
no se penalizó el vecino de Suárez. La solución es que me da por Suárez. La salvación es un día de llegar a la que tiene mi cuadro, que tiene que ver con la policía, por partida. No sé si con el anda más bonito, por tres a tres italianos, según vi italianos también, todos de aparte a banda. Y el dedo de mi cuadro, de cuadro, ya me permite. Y con mi padre y con mi hijo, mira a ti, porque es verdad y con mi hijo.
garantias que a Barbie and Sober Barbie should have come out of the ad. Si por ejemplo usted fue solo de tres o cinco años y que para dar contexto en situaciones como ni que se cooperan donde y por que un fenómeno de pagar si por las discusiones también que ha pasado de ya en el corazón de mi mente tanto que los dos son diferentes y Perú los dos son diferentes y si van para el para los chicos de por la construcción de pronto un ciber Parsis të dodonim që kurime tona financiare të ishin më të mëdha, duke mësorë të sisojnë në shërbimet mirë dhe i komunitetit profesojnë. Të dodo në të kushtën të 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 shirë, që është tjesë të rëparë, që shumënduar që të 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 hiti, që të të pobjullin, të dodo së funksion të tjithë kapatitë të një mesorë dhe rëzitike, për të arritur ato objektiva, për të nëtuarë dhe të miratuarë në anajmojë për të individuinte. Të kushtën të mesorë dhe të përmëndja. Nimin e të njëve të të shonë i progres në se të knajshën për të një negocijet të bjetë për rëvot, me fondet të siguruar anë në autoritetit, përmjësimin e ndjeshën të ambjetet e djashme të gjimnazit të qytetit, me fondet të bashkis, të rëtimin e një ambjetit sportiv për anë shodës në ndjeshare ka në Kareman Juri, po me fondet të bashkis, rekonstruksion i pjesën një shodës në ndjeshare fillore baske rejt, me fondet të bashkis, Rekonstruksion i shkollës së ndjeshare të repetë me fonde të akumuluara nga kompartimenta. Përshtatja e ambiente e miqësh shëndetësore në shtatin Botom për shkollë të mesme për fshat me fonde të bashkisë. Përmirësimi i ambientit sanitar në shkollën ndjeshare të Gjergës me fonde të bashkisë. Tërkimi i mujnë brojtës nga rrubi në zonë e rrore për fondës në diri qëtetit, sistemimi në disa bloqë të valimi në gjithë në qërëvodës, tërkimi i mujnë brojtës e koteti i vjetër, tërkimi trotuari, përshqide e imparimi në urës në qëndë në qëtetit, apo tërkimi në mujnë brojtës që të qërën dhe e janë zanë sejtën. Përmisimi i prasurës rrugore, si nga prioritet e bashkisë për i njëzit, dhe të përmëndja rrëjë të realizuar në të nëmarja shqipime publike për mes fondëve të revokuar nga anë i uaj përti, në segmente sigure malinit që shqites, veshje e urus malinit, një parimi urus të vizënësës, përshimi në mujnë brojtës një jasirë dhe përshqit me të binar të kërë vizënësës, unimi pasimi në segmente rohë qepan, të në tipë rrëpje të brëndshme në shtatit të repet, se një segmente të varje të reformë të repet, sistemime e rrugës në mëshatë në ndreshtë të dytë, në sistemime segmenti Koko Nova i sistemë pronovi Mani Domori, unime mirëbajtë në segmenti Mure e Kasabashi Radës dhe Radës Shmovas, unime mirëbajtë në segmenti Prisë Rovis, unime mirëbajtë në segmenti Grupe e Rovis Gradez, unime pasimi në segmenti në Vërgjeshës, sistemime segmenti Qafë Nisovsk, unime të thëlluar në segmentin Poton Basë me fondet të ta, unime të brëndshme në fshati Poton, unime të thëlluar në segmentin Qafë Lush po me fondet të ta, sistemime në rrumin e Lushës, pa të lansojnë nga Hes Lusha, sistemime në segmentin Lush, Deshnje dhe Deshnje Kurgo Ovë, në ndimën e Vizdese dhe Qokë Rojnë të Zonë, sistemime në segmentin Mëllohë Kupin të Morinësës, sistemime në segmentin Kupin të Morinësës Barsh, sistemimi segmenti dhumi të komunikësës Rafis, sistemimi segmenti dhumi të komunikësës Kre, unime në segmenti që një të shatë të dobrejnë me zonën e Gramshit, unime të brëndshme në njësime administrative të shetë. Si fundamin e re, në rrëjë të realizuar në nëmaje shumime publike, kanë konsistuar në gjitha njësit administrative të bashkisë, të ditu shumë dhe ditu në pak, të këpërë mundë të rrëjë dhe njësa segmente dhe zërëmishë njësit administrative të gjerë për të shetë, të në cilat në që prasë në rrëjë për një suqet për konkurës e të cilë të tjetë. Dhe për rritë në 2021, bashkia së njënë për rruaj të njëri të rritë në rrëjëne, sa u takon në rrëjë dhe njësa segmente e rrëvore, të cilat të njërë për arshtu në reacionin për masë. Më konkretisht, të di përmën pak më vonë. Mima dhe kushtë të dëshqia dhe panelist, ka që një të tjetër prioritetit i bashkisë rëparë, me fondet të miratuara në shqipi bashkisë, për donacionet e në vizitetet e ndryshme, e për të mundur të
Ciudad de Vera, el Club Colombia, Grand Iné, la Cuba en la Basada y a París, el Instituto del Mundo de Sicurini y Unieti, Pastrimi, per Medio Urbano en Té, si de inicio de recorrer, de la misma imagen de Té, sai scultura del Té, la decisión de Medio Urbano en Té, e giusta, per esempio, di realizzare posizioni, processi, sanità, sempre nella stessa interiore, si consistono in fondo, processo di evoluzione, per non dire niente, per avere la fine dell'area di pensatori, proietti, minimir, sottodoti, ripeti, e giorrosi. Proietti, minimir, sottodoti, ripeti, e giorrosi. Cioè, scusa, ma c'è una scissa, ma non di niente, perché c'è questo secondo, un aiuto. Non c'è la piccola di
Silvia del Lido, ma non so perché del Lido. Beh, dice che il loro programma è l'esercizio che dice l'esercizio che fa l'esercizio del periodo urbano, pressione che vede il mondo, il proiettile che si è stato portato a fare, la concreta di tradu, il progetto, con un tir, store, organizza il contrario, il botone, e qui fa la memoria un banor, la memoria Thank you.
Jeden email, jeden internet, čerpíme, dáči se dárky, jeden jeho právní, čerpím, kde... Takže bohu, že nás byli tady proti čemu dřívit a vaši, se mi stojí, tam první list. Nás byli tady proti čemu dřívit a vaši, škola nebáka, sigurita, že to je hodně, že se nezorne, a to ještě jeden týma právní, že se vypadí bohu, že se vypadí. Ještě jeden týma právní, na máze, když je jeden týma vaši, že je jeden týma vaši, kemi marë para, akoma, të dujma e të nëmërë, që në tima praktike që janë në ndjerën, që në nëmërë një zonjë në nëmërë, që janë që që në ndjerën dhe një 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 Thank you.
Chair, the state has determined, the minds of the people, the leading by the support of the state, that the night of the point is to go to the state of the property, for a half cent, one of the public, in a brewer, in the zone of the rural, is a party, 3 years, in a brewer, 3 years. She going to say, maybe now we're not in the church, yes, says, I need to have more for the day, then everybody is for us here. She going to say, or referee, or D-body, you have, suddenly, you have read suit, push, you want to see part of the question. Five.
dhe thonin e me këtu të fakje, shkutonin i këtë e këtë. I rejërërëmë statistikët e rezultatë. Në këtë dhe ishtë të dhikë të vërë nga nga kohë të anë, që është në studi për rritin e habitatë të shë. Që nuk është asë pak dhe të rrës për një në si që të bashkët e sarë. Që marë në të studi dhe dhe bojë e shqës të të shqës. Kjetër, i një për 2017 për finanse dhe të edhisës e vetëmonë. Po jam e të simonë. Pas në fitë të rejë, programin në gjithonë në papakinisë. Preparin në njësi dhe njësi dhe rëpër këtë të gjithë të njënë dhe unë të të hamë. Ja të hamë në diskusion për para datës të i dhe ndorën të të hamë. Dhe të gjë që është në tërkuar dhe të këtë parakëtë me më mëjë në gjithës të njënë, është pasësuar në gjithë në papakinisë në papakinë në gjithë të njënë. Dhe dhe gjithë të njënë të njënë përkonë në marë të të rejë të nuk po të hyjë pasaj në ato detajime se të qfarë si të shëgjërojë në qytetin e nësion. Që që nuk e këtë nërë. Ju me ndonjë se të përgjësime në muafë të procesën e rëbajë, do të bërë një rëshime në drastike në të të djetë punojës në sahtin e përgjështisë. Dhe të kështë këtë momentë. Vajnë i momentë të kështë këtë momentë. E këtë momentë të parë e në në bëkajtë të parë të Thank you.
Senhor está falando com ele na rua. Bom, senador, doutor, foi 80 anos de vida. Tinha que falar assim de rua. Você quer que eu te mande uma linha de solteiro, de uma embaixo, por 1.200 por um chute do porto, tem que ter reuniões. Quando uma mulher é mediana de guerra, para um curso de trabalho, é para o chute do porto, tem que ter reuniões. Ah, se não era um menino. Cu, se tira o seu grupo. Caixa foi meu grupo. Okay.
for the church, or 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 Yeah.
Thank you.
baixa necessidade. Não, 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 Gracias.